Vizita drama e bazuar në veprën e shkrimtarit George Herbert Wells dhe realizuar me mjeshtëri nga trupa aktorëve Shkodran të Teatrit Migjeni deri kombit në regjinë e italianit Davide Iodice ka fituar tashmë një status të ri. Ajo vjen si fituese e tre çmimeve të rëndësishme nga edicioni i dytë i festivalit teatror Mujsiu në kryeqytet. Drama u vlerësua nga juria me çmimet shfaqja më e mirë, muzika më e mirë dhe skenografia më e mirë. Një me fat që po e nisim një sukses të jashtëzakonshëm të që faqes vizita dhe ftoj publiku në Shkodran dhe vinë të shojnë këtë mrekulli. Kënë mrekulli, kjo që faqes ndodhë vetëm një herë në 10 vjetë. Disa nga aktorët pjesëmarrës flasin për këtë sukses të merituar të shfaqes. Marrësh çmimin më të madh, se s'po i numëroj dy tjerë të hiq. Me këto tre teatro, është hera e parë që ndodh. Nuk kam e kënë fundit, jam shumë e sigurt, sepse rruga jonë është e drejtë, dhe rruga jonë nuk kam e naquë në lumë, si që ka thanë Martin Samaj, por rruga jonë kam e naquë aty ku e meriton Teatri Migjeni. Të marrësh të çmime është satisfakcioni madhë për punën tonë, për Teatrin Migjeni, për publikun e Shkodrës, për ne si qytetarë të këti qytetit, dhe vërtet është një satisfakcion shumë i madhë. Është nerë, është kërnari, është shpërblimi një punët madhe, disa mujore, jo vetëm e jamja, por edhe kolegëve tjerë, dhe ne jena shumë të lumtur për këtë gjë. E kemi përjetuar mjaftë mirë suksesin e kësaj çfaqe në festivalin e teatrit shqiptar Mojsiu, por ky përjetim i një suksesi, në fakt, ndjehe i qysh në fillim të punës sonë me regjizorin e njohur dhe të talentuar italian, Davide Iodice. Teatri Migjeni do të arrisjellë dramën Vizita sërish për publikun shkodran në datat 2 dhe 3 dhjetor në orën 19:00.